Dëshmia e rallë e Ali Çollakut I dënuar me 20 vjet burg pas kësaj ngjarjeje. Ai tregon si u vran me tortura Yusuf Velçani, Mark Zefi, Abdullah Bajrami dhe Zydi Mancaku. Si u zhvillua brenda ditës për 2 orë, gjyqi ndaj 18 të akuzuarve për arratisje nga kampi, 4, Tirani vendosur pranë Bllokut të Udhëheqjes. 4 të dënuarit me vdekje, I vran me tortura. Një orë rresht dëgjonim poshtë qelis son, ulërimat e tyre. Të nesërmen Gjelati Stavri Zhara na tha, ky është gjaku I shokve tuaj. Deri tani kemi hargjuar fishekun që bën gjysmë leku për ju, por tash vetutje nuk do të hargjojmë më fishek për kategorin tuaj. Do t'ju mbysim në dru ashtu si që vepruam mbrëm më shokët tuaj. Kushtuar shokve të rmi që dhan jetën për arratisje në ga, kampi numër 4 Tiranë RR, vitin 1954. U arestova në shtatorin e 1952. Prej asaj kohë, u bëra dëshmitari shumë ngjarjeve që shumë kujt mund t'i duken të pabesueshme. E tillë ndoshta do të jetë edhe kjo që po përshkruaj tani. Ajo I takon muajit korrik të vitit 1954. Punonim në kampin numër 4 në Tiranën e Re bashkë me një grup shokësh. Në kushte jashtëzakonisht të vështira do të hapnim një tunel të nëndeshëm për arratisje nga kampi. Edhe sot e kësaj dite më duket enigmatike qysh u zbuluam atë natë që ishim të gatshëm për të arratisur. Policia u fut brenda kampit, ndërsa unë hapa rrugdaljen që na nxirrte jashtë telave të kampit. Kur po kthehesha nëpër tunel tek kapanoni, nuk shohe nuk dëgjoj asgjë, përveç heshtjes së madhe. Ndërsa vishesha, u fut në kapanon Abdyl Kërluku e më tha, eja shpejt se na zbuluan. Për mua kjo ishte shumë e befasuese dhe krejt e papritur. Sa po u nisa të dal nga kapanoni bashkë me Abdylin, brenda në kapanon u fut policia, kurse në oborin e kampit kishte me shumic policë të tjerë. Për ballë të burgosurve qëndronin një grup I madh oficerash të MPB. Ndërta njoha Mihalash Ziqishtin, Halim Gjelon, Nevzat Haznedarin, Stavri Gjaren etje. Mbas një kontroli që u bë brenda e jashtë rrethimit, u gjet hyrja e tunelit nga jashtë. Disa policë të kontrolit të jashtëm u futën brenda në kapanon në përmjet tunelit. Nga ne morën në arrest shokët që kishin shtretërit mbi tunel, kurse ne të tjerët shkuam në për shtretërit si të gjithë të burgosurit e tjerë. Se si janë trajtuar ato 4 shokët atë natë, nuk mund ta përshkruaj. Tortura të mëdha kanë përballuar. Të nesërmen në mëngjes na morën ne, 18 vetë, e na çuan në qelitë e burgut të vjetër, ku qëndrum një muaj në hetuesi e pas një muaj na nxorën në gjyq. Me 2 seanca, pun 2 orësh, brenda ditës u dënuam nga gjykata e lartë ushtarake 18 vetë me dënime të ndryshme. Do të habiteni se si ka mundësi të dënohen 18 vetë deri në vdekje për 2-3 orë gjyq, po ja që kështu u bë. U dënuan 8 vetë me vdekje, kurse të tjerët me dënime të ndryshme. Me vdekje u dënuan Yusuf Velçani, Mark Zefi, Abdullah Bajrami, Zydi Mancaku, Besim Latifi, Emin Bakali, Kol Pepa, Veri dhe Haki Kasa. Nga këta, 4 të parve u mbetet dënimi me vdekje, kurse 4 të tjerve u kthehet dënimi në burgim të përjetshëm. Mbas sa ditëve që qëndruam në qeli të lidhur me pranga, atyre që ju fal jeta, I solën në dhomat e ne. Pastaj, mbasi na mbyllën dhe dyert e dhomave të burgut, burgu vjetër, dëgjuam në për koridore shumë të madhe të lëvizjes së ushtarakve. Prisnim se çdo të ndodhte. Poshtë dhomave tona ishin qelit dhe të dënuarve me vdekje. Ato komunikonin me oborin e burgut. Nga poshtë ndiej zhurma e britmave të tmeshme. Nuk mund ta merrnim me mend se ç'po ndodhte, por nga klithmat e kuptuam që të dënuarit po I torturonin në mënyrën më të tmeshme që përdornin këta gjelat me fytyrë njeriu. E! Mbas një ore ra heshtja. Rënkimet nuk I dëgjonim më. Nuk vonoj, u hap dera e oborit të burgut, hyri makina që përcillte të dënuarit drejt ekzekutimit. Ndiheshin zhurmat e prangave që tërhiqeshin rëshanazi. Për të parë se ç'ndodhte, morëm me ngritën lart një djalë të ri që të shikonte nga dritarja.
shokët tanë po I tërhiqnin rëshanthi. Mbasi I kishin mbytur e dalë shpirtin e tortura, me tempin e zakonshëm hop, hopa I hidhnin pa shpirt në makinë për t'i quar aty ku e kishin menduar vetë, ku edhe sot dhe kësaj dite, ky vend ka mbetur I paditur. Të nesërmen, kur dolëm në obor kaluam në koridorin e birucave poshtë, aty ku ishin torturuar me dru shokët tanë, pam se po pastroi gjaku I martirve që dhan jetën në ato tortura, që nuk mund të imaginohen. Kur po dilnim në obor, gjelati I njohur stavri zhara që ndronte në këmbë e na shikonte të gjithve në sy, duke buzqeshur si kur të mos kishte ndodhur asgjë. Në vështrim me sipër ai I thot një të riu. Ç'sh ky këtu? Zia Ibrahimi I përgjigjet, gjak. I kujt është ky gjak? Vetëm ju e dini e mund ta bëni këtë vepër. Krimineli mbi kriminelet stavri zhara tha, ky është gjaku I shokve tuaj. Deri tani kemi hargjuar fishekun që bën gjysmë leku për ju, por tash e tutje nuk do të hargjojmë më fishek për kategorin tuaj. Do t'ju mbysim në dru ashtu si që vepruam mbrëm më shokët tuaj. Kaq sa shkruajta e kemi jetuar bashkarisht me shokët dhe e përsëris përshkruajta vetëm një copës të vuajtjeve tona. Periudha gjysmë shekullore e sundimit të diktaturës komuniste në Shqipëri përmban sa e sakte e veprime kriminale që nuk I bëri as pushtuesi. Sa jetë njerëzish u fikën vetëm se ëndëruan për demokracinë. Për ta, ne ishtë të burgosurit politik jo vetëm jemi dëshmitar, por edhe vuajtës në saj sanxarje të tila, për lexuesin deri edhe të pabesueshme. Ali Çolaku, ishi dënuar politik për 20 vjetë. Shënim, dëshmia është dhënë nga Z. Ali Çolaku në prill të vitit 1992 dhe publikuar në gazetën Liria. Ali Çolaku ishte pjestar në ngjarjen e arratisjes në kampin e ngritur pranë zonës së Bllokut në korrik 1954. Ai, si kurse edhe shumë shok të ti nga grupi me 18 vetë, u dënua mbas kësaj ngjarje me 20 vjet burg.